themi, nëse ju keni dëshirë që të telefononi dhe të na jepni mendimin tuaj, jeni të mirëpritur të na tregoni se sa të zotët jeni në fakt për të vënë këto kufijtë edhe për të thënë jo, për hir të së pari mirëqenies tuaj, të shëndetit tuaj, sepse në vija të përgjithshme të paktën kështu siç thonë edhe studimet, kështu ndodh. Të jesh i aftë dhe të mos kesh frikë, të mos kesh turp, meqense edhe Luela e lidhi me fjalën turp dhe në fakt qëndron, mendoj është shumë e saktë, se duke na thënë turp, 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 mos e bëj këtë, mos e bëj atë, mos i thuaj gjyshit kështu ose turp është kesh turp. Nuk i kthej fjala kështu, ose nuk i kthej fjala. Nuk i kthej fjala. Madje një gjë që po vëre tani edhe me fëmijët, ndoshta Arlinda mund ta ketë ndeshur, për shembull djalim i madh ka ditët e tij nuk do që të ta përqafosh. Nuk dua, thotë. Unë e respektoj totalisht dhe kërkoj ta respektojnë dhe të tjerët, mirë po brezi i gjyshërve për shembull, e ka shumë të vështirë ta mirë kuptoj një. Shikoj, në fakt, ja, kjo është një gjë në fakt që e kemi, është shumë tipike për shoqërinë tonë, edhe quhet ageism, quhet në, është një term në anglisht, që është, është, po, jo moshimi, është pra, siç shikon siç shikojmë ne që themi ai plaku, është e kundërta dhe ai që ai i riu. Pra, është edhe nga aspekti i të moshuarit ndaj të riut, që shikon si një qenie pa eksperiencë që nuk duhet të kthej fjalën dhe që nuk, pra, nuk vendose në pozita të barabarta. Dhe këtu nuk po flasim tani të qenit të pasjellshëm, se të qenit të pasjellshëm është shumë gabim edhe ndaj njeriu të moshuar, po edhe ndaj njeriu të vogël, që thuhet ikse ti nuk di gjë. Pra kjo lloj gjëje është e kaluar tashmë në shoqëritë e huaja, po tek ne akoma është ideja që meqë është gjyshi vetë të rrish, jo. Domethënë ideja është që të, edhe gjyshi vetë ta kuptojë që i riu mund ta kundërshtojë, pavarësisht se ka më pak eksperiencë, po ti thot pikërisht që jo, nuk është kështu, apo gjërat kanë ndryshuar. Nuk kanë më kohë që ta kuptojnë. E di. Por e di po ka. Po sepse po dhe kjo vjen nga kultura, Albi, sepse kanë kaluar më shumë kohë, domethënë është kanë kaluar shumë vite dhe njeriu që të ndryshon një mentalitet i duan po aq vite sa që është dashur ta brumosë. Për ta ndryshuar. Vjeçari duhet të jetojë që. Atyre po, nuk po pretendoj, po tani po themi jemi ne duke u bën gjyshër. Domethënë po themi po vjen një brez i ri fuzë vetë. Ne kemi edhe më të thjeshtë, Po, sepse shoqëria ka ndryshuar, domethënë kjo është. Telefonata e parë është gati. Ti po, përshëndetje. Po, mirëmëngjesi, si jemi? Mirë se erdhët. Po. Faleminderit. Doja të thoja diçka, në fakt është një temë shumë interesante dhe mua më pëlqen kjo. Joja, domethënë fjala jo është shumë e rëndësishme. Unë vi nga një brez që kisha jo frik as turp, po e kisha pak kështu që mos i thoja mamit jo se mërzitej, mos i thoja babit jo se mërzitej, e kështu me radhë. Edhe jemi rritur me këtë mentalitetin që jo, zotë i thuash jo mamit, e tjerë, e tjerë. Por, tani që kam vajzë vetë, edhe shoj që brizi ka ndryshuar dhe vajzës ime më dojmë të themë, të më thënë të mësoj që të thotë jo është e shëndetshme, madje ka raste që i themë, kërështë që i them që për të rritë e jonë mami disa herë, 10 herë, dhe i sa të ty të të bëhet, dhe më thënë, kur nuk e dëshirë të thuash të bërë diçka, të thuash jo, e kështu. Kështu që joja është shumë e fuqishme si fjalë, edhe joja populore, si sa Albi, dhe më thënë joja që ne dalim, dhe më thënë e kemi shumë të vështirë të themi jo, personale, jo më të dalim për një kauzë, ku diun në mes të Tiranës, për femrat, për gratë, për të moshuarit, për dhunën, themi jo, e kemi shumë të vështirë. Ne kemi të vështirë të kundërshtojmë thuajse çdo gjë edhe jo vetëm në këtë aspekt, edhe ky është aspekti kulturor. Ta marrim edhe për pa diskutim. Jo, saktësisht. Çfarë do të thotë? Un them që frika edhe pasiguria për një të ardhme, un them që e ka më të vështirë që njerëzit të thonë jo, sepse duke thonë jo mendojnë se do i prishet kur i themi ne avenieri i jetës tyre, ajo rratliku, ajo zona e komfortit që kanë, dhe ky është problem. Unë besoj që frika nga joja sjell një frikë aq më të madhe që ne ose ato që e kanë paktën e mbrojnë në gen edhe e keqja se fillojnë dhe e trashëgojnë pastaj. Një njeri i friksuar prodhon një shoqëri të friksuar. Edhe një shoqëri e friksuar është një shoqëri e cila jo vetëm që nuk bën përpara, Po, unë them që e dëmton në brezat e ashme edhe gjeneratat e ashme. Ky është problemi, jo se... Ama sa i hollësh ajo fia që e ndan këtë jon,
që ne po themi, me të bërit atë arsyetimin e duhur, me të qenit edhe në jone madhe publike që po thua ti Albi, që dëshirove që ta trajtonim në këtë formë, po. Po marr për protesta, për protesta, se kjo protesta, është nga forma që reagon populli gjërësisht pra te joja. Duhet të dish si të protestosh, duhet të dish si ta kërkosh. Jo, duhet të jetë edhe kauza e duhur që të kauza, pra ka duhur bërë nga njerëz të dorë. Do pa kanalizë kjo gjë, nuk mund të jetë tur me madhe që turren. Pra do pa kujdes edhe kjo punë. Faleminderit telefonueses, faleminderit shumë që ishit këtu në programin tonë sot, që e kaluat para ditën me ne. Dhe ju përshëndes të gjithve, faleminderit për vëmendjen. Takohemi nesër përsëri në Shije Shtëpie.